Welcome back to Anglisht Shqip me Elonen. How are you doing, friend? Si je, si po kalon në për këto kohë? If you're facing some challenge, nëse je duke përballuar ndonjë vështirësi, I think you're gonna enjoy this episode. Do të kënaqesh me këtë episod. Together, së bashku, we are going to read English, do të lexojmë anglisht një histori, a short story, një histori të shkurtër nga ky libër. Në fillim, do t'i përkushtojmë pak vëmendje fjalorit anglisht, Anglisht Shqip. Në fund, do t'a lexoj komplet anglisht. Kur ta bëj këtë, mos u fokuso te kjo fjalë apo ajo fjalë, thjesht dëgjoje komplet paragrafin dhe vire sa mban mend, sa kupton, sa percepton në përgjithësi. Let's start. The Pearl and the Oyster, Perla dhe Midhja ose Guacka detit. Adoptuar nga libri The Zen Monkey and the Lotus Flower. Once upon a time, na ishte një herë ose një herë një kohë, at the bottom of the deep blue ocean, në fund të oqeanit të thellë blu, lived an oyster. Jetonte një midhje ose një guack deti. She was not particularly conspicuous, ajo nuk binte veçanërisht në sy, and lived quietly, dhe jetonte qetë, and inconspicuously among colorful corals and shimmering fish. Dhe në mënyrë të padukshme, pra nuk dilte shumë në pa, në sy, mes koraleve shumë ngjyrshe dhe peshqeve vezullues ose shkëlqyes. One day, however, një ditë se, a sharp grain of sand, një kokër e mprehtë rëre, entered her shell, hyri brenda në guackën e saj. The intruder, kjo është ndërhyrësi, për shembull kur dikush të futet në shtëpi pa të pyetur ty, kjo është intruder. Ndërhyrësi was small, ishte i vogël, but relentless in its disturbance, por i pamëshirshëm me shqetësimin e tij. And she could not throw it out. Dhe ajo, Guacka, nuk mund ta hidhte përjashta, ta nxirrte përjashta. To ease the pain, për ta lehtësuar dhimbjen, she began to surround the intruder. Ajo filloi ta rrethoi ndërhyrësin with many layers, me shumë shtresa, of her own substance, të substancës të përbërjes së saj. It was a tedious and painful process. Ishte një proces i lodhshëm dhe i dhimbshëm, but the oyster was determined, por Guacka midhja ishte e bindur, e vendosur to regain her calm and balance, të rifitonte qetësinë dhe ekuilibrin e saj, balancin e saj. Months and years passed. Muaj e vite kaluan. And the sharp grain of sand, dhe kokra e mprehtë e rërës, was wrapped layer by layer, mbështoll shtresë pas shtrese, in the beautiful substance that she excreted, nga substanca e bukur që ajo, Guacka pra, nxirrte. While the process was painful, ndonse procesi ishte i dhimbshëm, she could perceive a change amidst the difficulties. Ajo, midhja pra, mund të perceptonte një ndryshim në mes të vështirësive. The once troublesome grain of sand, kokra e rërës dikur e mundimshme, had slowly become, ishte bërë dal nga dal, a sparkling and beautiful object, një objekt vezullues, ndriçues dhe i bukur, a pearl, një perl. The pearl was the product of challenge and pain. Perla ishte produkti i sfidës dhe dhimbjes. From the core of suffering, nga thelbi vuajtjes, came incredible beauty, erdhi bukuri e pabesueshme. It is the same with us. Është e njëjta gjë dhe me ne. Difficulties and pain, vështirësitë dhe dhimbjet, can become, mund të bëhen, our greatest teachers, mësuesit tanë
më të mëdhenj. They can help us, ato mund të na ndihmojnë to discover and cultivate, të zbulojmë dhe kultivojmë our strengths, pikat tona të forta, resilience do thotë qëndrueshmëri, mos dorëzimi, and inner beauty, dhe bukurinë e brendshme. Now you know, tani ti e di, why I love pearls. Pse unë I dua shumë perlat. They remind me, më kujtojnë, that any difficulty I'm passing through, çdo lloj vështirësie në për cilën jam duke kaluar, it will become something beautiful. Herët avon edhe ajo do shndrohet në diçka të bukur. It might just take a little time. Ndoshta nganjëherë të duhet pak kohë. Now let's read it one more time, just English. Do ta lexoj vetëm anglisht. Once upon a time, at the bottom of the deep blue ocean, lived an oyster. She was not particularly conspicuous and lived quietly and inconspicuously among colorful corals and shimmering fish. One day, however, a sharp grain of sand entered her shell. The intruder was small, but relentless in its disturbance, and she could not throw it out. To ease the pain, she began to surround the intruder with many layers of her own substance. It was a tedious and painful process, but the oyster was determined to regain her calm and balance. Months and years passed, and the sharp grain of sand was wrapped layer by layer in the beautiful substance that she excreted. While the process was painful, she could perceive a change amidst the difficulties. The once troublesome grain of sand had slowly become a sparkling and beautiful object, a pearl. The pearl was the product of challenge and pain. From the core of suffering came incredible beauty. It's the same with us. Difficulties and pain can become our greatest teachers. They can help us discover and cultivate our strengths, resilience, and inner beauty. So let's keep going. Të vazhdojmë. Të ftoj të ndash këtë video me dikë tjetër në jetën tënde që gjithashtu would appreciate, do të vlerësonte pak encouragement, pak inkurajim kur ata janë duke ecur përpara drejt qëllimeve të tyre. Good job with this practice. Bravo për këtë praktik, and I'll see you in this next video. Shihemi te kjo video e re këtu. See you there. Mwah.